Mirëdita, mirë se erdhët sërish në Orkidea në këtë mes javë. Ne themi shpesh flasim për vendin tonë, themi që jemi krenar dhe themi të vërtetën, shpesh e u referohemi tuajve. E di që tani ka filluar sezoni i punës, sezon shumë i madh dhe shumë pak mendojmë dot për fundjavën, po më lejoni t'ju kthej pak tek pushimet ose më saktë tek bregdeti. Po këtë radh jo për të t'ju joshur ose grishur me pushime, me natyrë të bukur, sepse tani më e dim se çfarë ndodh në bregdetet tona. Por për një fakt tjetër, gjithmonë të huajt, dhe më falni që marr këtë referencë, por nuk e di pse jemi mësuar që ta dëgjojmë, ta shikojmë realitetin tonë edhe nga sytë të tjerëve dhe kur e shikojmë që na e vlerësojnë realitetin, atëherë na duket se e vërteta është edhe më e bukur. Po nuk është gjithmonë kështu, në fakt ne do të ndalemi edhe në këtë gjë. Ka shumë tuaj të cilët kur kanë kaluar pushime në bregdetin tonë, në Rikun për shembull, shkruajnë pothuajse hartime mbi qetësim dhe krahasime, të cilat ne pothuajse nuk do t'i besonin, po t'ishim në realitet tjetër dhe po të mos ta njihnim tani më bregdetin tonë, që fal Zotit është mundësia shumë më e lehtë për të shkuar, për të kaluar pushime dhe për ta vizituar. Po e njohim mirë realisht historinë e bregdetit tonë. Kemi parë dhe këtu doja të ndalesha, sepse artistët janë ndalur, jo vetëm në bukurinë, por dhe në historinë e bregdetit tonë. Kemi parë filma dhe ndoshta kemi filluar ta vlerësojmë zemërgjërsinë që e natyrës, pikërisht prej disa artistëve, të cilët e kanë vlerësuar, na e kanë dhënë në një formë tjetër, na kanë dhënë copsa historie. Nuk e di se sa kemi qenë të interesuar apo jo indiferent, apo dhe të interesuar për këtë. Diku faktet historike nuk i kemi shumë qarta. Ndonjëherë brezi i ri sidomos nuk është as i interesuar, por është një gjë për cilën duhet të interesohemi. Natyrisht i bregdeti ynë dhe shumë pika, dhe duhet ta shikoni se në çfarë pika do të ndalemi, kanë hapur debate historike, por dhe debate midis nesh, midis njëri tjetrit, sepse nuk dimë më ta respektojmë dhe ta vlerësojmë atë që na rrethon. Prandaj nisa bisedën tek pushimet, tek qetësia, por dhe tek përgjegjësia që kemi për sa i përket mbrojtjes, vlerësimit dhe riparjes së historisë së bregdeteve tona. Dhe si do mos të disa pikave në të këtë cilat e do të ndalem, jo Rikumi, Karaburuni dhe Pasha Limani. E di që e keni dëgjuar, keni parë filma, keni ledzuar libra, kush ka mundur, kur, për në gjithës e si diçka, diç, kemi dëgjuar. Dhe jam e sigur që shumicën e historive që keni dëgjuar e keni nga arti, në mos nga librat, nga filmat. Ne sot kemi të ftuar, do të flasim për Pasha Limani. Jo, dhe që do është një pikë kyçe dhe për të diskutuar që mund të ashtrim diskutimin në fakt deri të gjithë bregdeti. Dhe të ndalim me mësë shumë të Pasha Limani në tre këndvështrime të ndryshme, historike, të sotme, artistike, pse jo. Por, si fillim më lejoni, që u shfaqë një material që në njëh pak ndryshe me Pasha Limani dhe pas taj dhe të kthehemi në studio me të ftuarit ta. Dikur është simboli ndarjes dhe konfrontimit detar ndërmjet dy perandorive, lindjes me perëndimin. Kurse sot, një ure zgjatur drejt bashkimit me Evropën, Pasha Limani zgjatohet për te ideologjive të kohës, mishëruar me realizëm nga mjeshtrat e kinemas shqipe në filmin Ball për Ball. Ne të dy jemi si kjo fandi, dy koka me detime të kundërta. Kur njëra është lartë, tjetra është poshtë. Dhe ana sjelltas. Në këtë shtëpi lëvizëse, duket se miqtë më të mirë janë vetë banorët e vendeve të ulta. Peter, I'm from Holland. Very hot in Albania. Oh, it's very nice job to do here. Oriku P132 është emër i bukuroshës shqiptare holandeze, anijes vërtetuese roje bregdetare cila doli në detin jon, montuar nga prindrit teknik shqiptar. Anije të cilat të kënaqet shpirti kur i shikon, jo vetëm nga utrecatura që i kanë, por edhe nga parametrat e lundrimit në det për të penguar në rast të parë çdo lloj trafiku, për të ndihmuar në rradh të dytë çdo emergjencë komunitetit civil. Këto anije kanë një alat detin Adriatik, gjirin e Pasha Limanit
dhe ndërkohë dëshirën e madhe të shqiptarëve dhe në veçantë të forcave detare që të jenë brenda gjithë parametrave të Paktit Atlantik Veriut. Ritualit të reqes i thyrje së një shampanje gjigande realizohet nga vetë trashgjimtarja e krye admiralit që realizoj bazën legjendare të Pashalimanit, Abdi Mati, pra zonjës Teuta Mati. Zbuluesit e Amerikës para Kolombit, detarët holandez, kësa herë vinë në trajtën e investitorve dhe teknicienve të një kompanije gjigande dhe arri zgjuesit e vlerave navale të Pashalimanit. Nuk është përmendur asnjëherë që kanina me forcat e saj luftëtare që mbrojtën Vlorën kishte edhe një artileri të themeluara nga çuditërisht nga aleatët tan holandez, ka qenë Thompson, koloneli Thompson, ai që ka instruktuar dhe topat e kaninës mund të hidheshin edhe deri në gjirin e mes kanalit të Trantos. Vet liderët e mbrojtjes që nga ministri Arbeni Mami, shefi shtabit të përgjithshëm, kreu i forcave tetare shqiptare Kudret Çela dhe autoritetet e tjera me kostum dhe pa tituj e spaleta si nostalgjikët, ishin nunët e anije së shpejt, elegante e të plot, të lindur pas 2 vjetësh konceptimi me kontribut të përbashkët financiare njerëzor. Ka një pasuri shumë të madhe që shumë shpejt do bëhet magjia turistike e Vlorës, ishulli i Sazanit. Është dorëzuar një projekt nëpërmjet Ministrisë Mbrojtjes, Ministrit të Mbrojtjes Arbeni Mami, dhe besoj që Drejtoria Strategjike e NATO-s do ta miratojë që në ishullin e Sazanit të bëhen edhe takimet e 27 vendeve të NATO-s, jo vetëm në drejtim vlera kulturore, historike, po dhe lojrat olimpike, të arteve marciale, të gjitha lodrave që kanë të bëjnë me përgatitjen fiziko-ushtarake të trupave elit, ku shqiptarët janë të shjuar, jo vetëm në Somali, në Çad, në Bosnjë-Hercegovinë, por dhe në Afganistan edhe në Irak. Vlerat e arkitekturës navale, teknologjisë dhe mjeshtrisë së ndërtimit shpërfaqen dhe shijohen në distancë nga vërtimi në shpejtësinë maksimale prej motobarkës amerikane. Ne u thuam shpejt më tepër për të bërë një vrejtim në gjirin e Pashalimanit dhe pa dyshim që nuk është më si dikur në një sekret të vesh në këto bazat të rëndësishme detale, është kënaqësi për medin dhe në përmjet Albania Screen mund të njihet dhe komuniteti civil, teleshikusit, se antarësimi në NATO nuk është vetëm një mrekulli e një fjalimi politik. Brenda Orikut si anije gjendë gjithçka që duhet për një jetë aktive në rëndrim dhe për dhomat e marinarve, kadetëve e kapitenëve të operacioneve të shpëtimit. Besoj se do bëhet stacion turistik, se ministri i mbrojtjes është një artist ky Imami dhe është nga Vlora dhe unë do të doja që të gjithë këngëtarët e Vlorës, edhe Anita Bitrin dritpast, edhe Aurela Gaçën dhe gjithë forcat krijuese të Vlorës dhe në mënyrë të veçantë mikeshën time që u bë me një djalë tash i Kelvin Ponin, duhet ta përqafojnë nëpërmjet ekranit Albania Screen. Emri anijes ka kuptimin e simbolikës së qytet-shtetit i lirë të Orikumit antik, me vendodhje brenda bazës së Pashalimanit. Pashalimani tani më po hapet në rolin e një stacioni të pritshëm të NATO-s, ai pret të lindë dhe dyroje të tjera bregdetare. Simbolika vjen e shndruar në kohë si ure e komunikimit ndërmjet brigjeve. Mirë, dhe pas këtij materiali, i cili besoj se ju njohu me trejat e fundit, më të fundit, se çfarë pritshmëri e kemi nga Pashalimani, unë po ju prezentoj të ftuarit në studio. Dhe po e nisë me radhë, thjesht për efekt të regjisë. Kam të ftuar zotin Bardyl Nika, ju jeni ish komandant i Brigadës të Mëndetseve.